Masat e reja anti-Covid që kanë hyrë në fuqi nga sot, ka bërë që qytetarët të përballen me zbatimin e tyre. Disa janë edhe moslejimi për të hyrë në lokale pa dëshminë e vaksinimit. Në këtë mënyrë nga hëna asnjë personi nuk i lejohet hyrja në kafene, pa dëshmuar se është i vaksinuar apo ka test anti-Covid. Por masat e reja për pronarët e bizneseve janë shëndruar në problem, pasi edhe numri i klientëve sipas tyre ka rënë dukshëm kurse punëtorëve u është shtuar puna. Po është pak problem për neve, sepse po duhet non stop me alyp testet ose QR kodin që po duhet me verifikua janë të vaksinuar. E kryna një farë pune, do më thonë edhe tonën, na u ka shtu një pune ekstra edhe si infermer me punu, s'po ditë asha dhe në. Kuptojnë që shë situata edhe s'po kena probleme, diçka me kërka kështu. Me gjithat, qytetarët të cilët dëshmuan se janë plotësisht të vaksinuar, i mirë presin masat e reja. Po në mendoj ma shumë që është qendje sensibilizuese për çështjet vaksinës, do më thonë që sa ma shumë vaksinohen, si do mos të rritë, do më për shumë mosha jonë, dhe ta kalojmë sa më shpejt këtë virus. Masat e reja ne ju mundsojmë gastronomëve një punë më të mirë dhe ju mundsojmë që ata të krijojnë të hyra dhe të mos jenë të varur nga institucionet shtetërore. Sidoqoftë, menaxherët e bizneseve deklarojnë se do t'i respektojnë vendimet e qeverisë. Normal që duhet më ju përmbajt masave. Domethënë se çka na kanë japur qeveria me distancë 5% të vendit mi shfrytëzu. Përveç këtyre masave nga e hëna kanë hyrë në fuqi edhe masat të tjera anti-Covid.